Përshëndetje, e ndjej detyrim moral për të gjithë ju që më keni pyet për babin, si a babi, e për gjithë ju që më keni uru, qysh me datë 4 në darkë, mos bëj gabim të s'maj me në sa ka qenë. E ndjej për detyrim me bë këtë video me babin, sigurisht nuk desha me postu fotografitë vetë as video nga spitali, sepse nuk mu duke hishme fare, megjithatë tani që ka ardhur ke shtëpia. Babur si ndjesh? Ndjem me mirë. E hodhe? Po, ja hodhe. Ja hodhe ti. Më kanë uru njerëz të ndryshëm, i madh i vogël, punojës aeroportit, punojës policisë, pasagjerë, shoke, mise, të njohura, të panjohura, të famshëm e jo të famshëm, qanë që ka njerëz, më kanë uru shumë njerëz të punojës të topi. Momentin që kam dalë, më kanë thënë të shkume, mos u mërzite, do bëhet mirë, edhe kam dash me ta thënë që ke pas dashurinë shumë njerëzve. O a kthesh për gëzime të gjithëve, por në besoj se të prisha dhe punë. Ja, më pa përsa s'më prisha punë, qa punë e prisha, s'ke prish punë fare. Biles mos thamë që i ke bërë në nderë një vajzë shumë të mirë, sepse i ke hec një njëri që bestistë nga afër, kështu që as i punë s'ke prish. Kështu që zotit si e ma mirë edhe mos po shumë kur aty. Faleminderit. Faleminderit shumë. We're so thankful at Chelsea Westminster Hospital as well. To everybody there. All my love and all my respect to everybody working there, to all the doctors and the nurses and everyone. Thank you so much. Zotin në qiell edhe blusat e bardha bën që unë t'jem sot këtu. Mos e je i fort tash. Patjetër. Po i fort dhe vetë. Patjetër. Ja ratë mirë. I faleminderit gjithëve, shumë faleminderit për mesazhet, për telefonatat.